Kupa e Shqipërisë në volejboll për femra është bërë pronë në UMB Volejt, e cila ka mundur Tiranën me rezultatin 3-0, duke dëshmuar edhe një herë se mbetet kandidate kryesore edhe për titullin e kampiones së rjetës. Në fakt, betejë midis skuadrës së drejtuar nga trajneri Hasan Gurabardhi, që kryeson bindshëm kampionatin, dhe Bardhë Bluve të drejtuar nga homologu Adrian Gorenza, që sapo fituan Kupën e Shqipërisë, ka qenë mjaft e barazpeshuar. Seti i parë është fituar nga UMB Volley me rezultatin 25-20, ndërsa universitaret vijojnë të dominojnë edhe në të dytin, duke fituar atë me të njëjtat shifra. Seti i tretë ka qenë një betejë e vërtetë me të dyja skuadrat që luftonin pikë për pikë. Por Tirana nuk ka lindë të rihap ndeshjen, pasi UMB Volley ka fituar edhe këtë set maraton me shifra 30-28, dhe gjithë takimin me rezultatin 3-0, duke bërë të veten edhe trofeun e dytë të volejbollit shqiptar të femrave. Kjo është kupa e tretë e Shqipërisë për UMB Volley, ndërsa duket më e rëndësishme edhe për trajnerin Hasan Gurabardhi, skuadra e cili tashmë pretendon edhe titullin e parë kampion. Ndërkohë te meshkujt, gjysmëfinalet e të cilëve luan vetëm një javë më vonë në 7 dhe 8 shkurt, pritet më interesant dueli Tirana-Studenti, kurse në çiftin tjetër Vllaznia përballet me Farka Volley.